Hello dhe mirë se vini një video tjetër, mirë kësore këtu me Parkour GTA 5. Jam këtu me Artiolin, me Danielin dhe me Davidin. Si më shikoni, jemi këtu me një që makina janë këto, Maybach. Danieli e ka mikrofonin në gojë. Wow, pingu lale, prejt. Ho lale, prejt për qikë. Duhet bo me shpejtësi, pla. Qa nori, pla, qa nori. Ja si makina më. Mos i plasi makina djalit. Okej. Okay. Çanta makina, ç'është gele? Jo, kjo është Maybach, se kjo shenja e diamantit të gjitha është. Ku dëgjon çfarë? Po jeten poshtë plak. Të fshafën. Ku është i pari? O, Artioli, Davi. A dhe gorrë për të gjithë ditën në shtrinë e shpatës. Hajde, hajde, mora checkpoint. Hajde, se këto janë checkpoint të leta çuna. Guxoni dilni para me ju. Kush është i u qafën? A devon nubre. Nuk jam me dhe vapër. Qare? Qa thot ju më? Do në shpatë më brek, për leta i shpatë në brek. U të dhjefsh. Uuu, për pëse i re shkur, që i qatë tire? E mora checkpointin, okej. E mora checkpointin. Edhe pëse mora me i mënyrë shumë bukur duke u hezu nga mali, por nuk ka problem për më. Hajde, hecim. Opa, që që nga kjo rrugë shumë, vla, më keset Shqipëris. Ok. Kaj me që në rrugë është prisli, që fjo rrugë e dumë se te. Hajde, hecim, Davey, jo të këllë për qarë qërë. A përës, dumë se është dedi. Ore, orë tëllë, të këtu e kam shprejnë se në që do bëshi që konkurencë, ku jeti? Me përvi, mra për te. A të prejnë, të përpresë. O lejnë e Davey ndi o burë, Davey o kokra nubit. Ok, e në kapëm e këtë checkpointin tjetër, orë, do këtë një checkpoint më të vështirë këtu, apo që nga si parkour i Davey. Gjë e letë falar. Deva, kjo pasaj që parkur për ty ola, shumë i lirë, e shumë i lirë. Pra, shumë i lirë. Jep, Mark, ampeo ole? Jo, unë rash për vete, plak, si vaqa. Ole, ole. Ski ishte shantë. O, plak, u më rëtullu makina. Nuk ishte shantë fizologike. Po, fix far. Fizologike. Po, që unë amjoni, tu ku ka lut jo, për se speshi që të qikë. Unë falë, ole. Që li gini, por anë bashkë më bërë. Po blaj, po nuk frena, nuk e bona me qëllim më bu. Jo. Kishte rruga planane. Po, u duk. Ishte shumë e dukshme. Si me shku këtu si bën? Po e merë ka këshu malore. Okej, okay, e boka, bo. Jo, rash! A marrë artë. O, kush erdi këtu tek ne? Divi, jo blak. O, plak, kur bo Divi... Ke parë këshu ti? Kur u bët divi kështu? Hajde, ecim. Artiol! Hajde këtu ti, Artiol, hajde këtu, hajde. O plak, ma shpifi jam, por dhe kjo që kem bërdi fërë si makin. O plak, e shiko se qa pozicion jina duke hetë për kështu si pa dashje. Pozicion Shqipëria. O te. O desha, si u shafën këmrejti. Ika ne! Si kam shpëtu. U, kam e këtë mrapa, arra Davey. Ska me bërë në mburë. U plak, të është kjo parkur kështu që kam qëtu. Dhe mama, mje. U. Edhe i qik, edhe du qika. I që parkë. Gjetë që këtu. Ajde, ecim. Vetëm për para. E kur mrapa. Pije. Prit. E kalum. O plek, për pas kina pra, për plek. O, talë është dhjo burç. Hajde parkur që kam gjithë, hajde. Kush i gjek të parkurat ka që bukra, vla këtu. Përveç meje. Pozicion skic. O, është pra, për leo. Talë është dhjo. E di pëse i gje vetëm ti, se ti dit i vesh, për naj. Kur ka një shkenc. O, leo, është pra, për burë. Pritë thejmi në mrapa të njëshëm. Jo, të... O plak, a di ku ke këthy, të Danieli, të Davey. What the fuck? Po, erë. Po, si Davey këne si përdo? Davey me sëbë. Jo. Ja, këtu me Davey. Ja ku jam këtu me Davey live. Edhe unë jam shukria, aso jam që pej gjume. Hec dhe bë, Danieli me Davey të rënd që këtu të ke para. Si sa para shkojnë këta budalend? Po nuk vre nonër, bo. Nuk ka nevoj. O plak, luen se iga unë. Prit. O, Danieli!
O Daniel, po që e të bëgë shumë mërbush, se s'pon a gjo. O gamon, po më gjerë mërbush, se Igu fitoja i kjetre. Igu, ka do e jema i kjetre. Ka nërë Daniel e këta të kjo e që pëbonim ne, që të rëzohon? Po, po më dhinje, të po përplasin. Te në se kalovan, këta se kalojnë do të këtë pjesën këto. Dhe ja ty vim, pasaj nuk vim do të më. O, ti guzoni. Kur të kalojnë ata, thëm. Eha. A thu se kalojnë do të? Quna të të kishin zvidën. Ti guzoni, pra po plek. Quna të të kishin zvidën e jetës o plek. Kalon në Leon. Apo jo? Jo, atë, ajo pjesa aty. Pasin që ati Leon, kalosht në sekundë. Bo, për ne jam para të e kështu si pa dashje. E kalova. E kaluj. Kushe i pari? Okej, e mora dhe qake pointi nun. Aty ku më rëzdoj Artioli. Që ma nëziu jetën. Jepi për para ta një jake. A bashkë ato. U, prapë si këmë murje, mos jam. Po, plak. Qurë, është ato rrugë këti. Ta mamë si qa falo garasë. Ka thore. Po, burë. E mu i mos gjiroti, mo! Julieta! Danieli kaloj në trauma. Piqe mora atoj. Ok, edhe këtë pjesën këtu e kaluam. Perfekt farë. E morëm edhe check pointin këtu ma tanë. Ajde, hetë, co ti gëllësë. Më duke si gëllësë kjo makina, plak. Shumë makina. Mrapa si BMW, para që... Ka në bove këtë makinës? Ti nuk të ne... Opa, shpërte unjoni. E thuj u shumë. Në mora qa ke pojnë të këto... E mora qa ke pojnë të ti? Në mom ka i kartioli, pa të kejsisht. Më shku... A, u ja ku mërqy nga rruga? Ka i kërbër? Nuk e di, ople, ka i këshumë shpej, ku i këshumë para kjo kartioli. Më duhet me arrit me kap. Kape. Kape. E, ato i boti me shpata. A brrë shpata. Gjithë dhe dim historinë shpata. Ja nuk e din gjithë. Nuk është erë të grulli që na ja. O, mos ja fut kotë. Mi historie dhimshme për Davin, ajo shpata. Hajde, eci me eci. Ku ka i ky mo vla, ha, sa ju afrova. Opa, Leo vje me kamikaz liku në ty. Qa dini ju për Leo kamikazin, hajde. Hajde, hajde se përshikoj Tolin, hajde Tolin, hajde këtu, hajde. Ja ku që nga legeni, hajde këtu, hajde. Toli Artion, arqo. Po, uafru, uopla. Hajde këtu ti mërgamor. Hajde këtu ti mërgamor. Hajde këtu ti mërgamor. Hajde këtu ti, mërgamor, hajde këtu, ku përshko ti? Hajde këtu ti, hajde. O, tu uafru, uopla. Hajde këtu ti mërgamor. Ku po mikën, o gabor. I ndziva jetën, I ndziva jetën, e di si e kam bo si pasën fujës. Eci. O, bo. Plak, Danieli dhe Davis po mdijen fare. U, i ndziva jetën për sëri. Nga dzitimi malë rash poshtë, shit. Ku më ka kësi? Hajde, se këtë pjesën para kalojmë, ne? Uhu, do shikoj Artioli këto pjesët e tjera ku janë të vështira. Ku janë? Kam... Sa... Ku shivet sa checkpoint alergia mund? Shtyp, zën, aty poshtë e ku je i pare që tërgohet. U, se një nga 35. Mërë pa te e jëtë. Mërë te? Një zën nga 35. A, ta rrita. Hetë aty, hajde këtu ti, hajde. 15 nga 35, uuuu. Uuuu, sa mërë pa. Durohet kjo. Po që a futa kësajt me kokë? Ska ljarë gjantë checkpointat nga njëna tjetëra mu. I bim ti nga poshtë në mërë, se vrasim me një farë. O plak, me vërte kujton se do më rëzosh? A me kuj, me vërte kujton? A që ga mori. Si kur s'duk është aty të mapi ti që e po më vjenë për mu. Hajde këtu ti, hajde. Opa. A një Artioli, diti se që janë këto? Qa janë? Qa janë? Nësë i gjumë është janë, po këtë po thëmë. A një se e pjesë e vështira qa? Jo. Ku e një më të shumë, fësushë farë? Po, në e nga të pëjmët. Aho, unë jam që e këtë një shëndekë. Rria t'jem rapo t'i. Ajde. Danieli ka rënë depresion që unë është po fletë, e ka lune dashura, përndaj. Ja kuptojmë halin. Hajde këtu ti mu, naksi, ej, alo, bubi, pëpup. Oh.
Oh shit, mja futa kësa shtyllës tu. What the fuck is that? Oh, miku kë. Oh, ja dhjep sharrat. Mu rrotullu makina fluturova në ajer. Ah, bravo. O qa kujto ti zërti? Aja është pizze bugrë, por. Vërtet, e vërtet. Kur nje lakë dumër për të kjo muri. Ah, ja, u kujtu Danieli për ne, më në fund. E latë të dashurën. Gjumër për që ishë mikrofonit. Jo, do të një qatë një qatë. Jo, më zhjë bukë. Qa gjinjë shtarë i ke? Se rejo danë, se në në vunë rejo për. Për nuk fitë në... Këtë somër zemër, se s'ka nevoj me bëkaj. Më dalë më shaj shumë, për se del nesër për saj. O Daniel, pëse shkate të video të leos? E bro, kjo. Po blak, pëse nuk fletë. Kjo është lej varit e. Ajde, eci. Op. Ajde, o, qa futa këtët me kokë, shit rash. Mas. Jo, këdeshët me umat, me lazën jo. Pa, i ka bërë se patë e fatë, ti jo bërë pa hetë. Thjesht ishte çështje fati, thjesht ishte çështje. Jam me vërtet shumë kurioz, ku duhet jenë këta tjerë? Ati o burr, ati ku i ke lënë? Ku i kam lënë? Mos më mend ku i kam lënë. Ati ajo që dërzova. Ati? Nga mund të bëj jam. Mos ia fut kot. Te pemët. Te pemët po i do marr DNA. Po bla, kush më figu më dritën këtu, për të ikën as dritën. Po sa bla, unë DNA fash mira keq. Super mirë, këtë dalë pare. Sa për tjetëri, është mirë a keqë. E, normal, apo normal. Winner, winner, chicken dinner, apo të tjetëri. Kështë edhe video, mos të rëndë bërni sa më shumë like e subscribe, në qofë se doni që të marim hakmare kundër Artiolit. Myteni këtë video, mbi 350 like. Hajde se i bëni, ju pa legi keni. Prendaj, shive në video tjetër dhe bye bye.